Besim Abasi, Prishtinë. Në Maqedoni, lidhja social-demokrate e opozitës akuzon kryeministin e vendit Nikola Gruevski të jetë përfshirë në një skandal korrupsioni. Kjo parti ka nxjerrë një audioregjistrim të cilin pretendon se zoti Gruevski është pjesëtar i një bisede për marrjen e një shume të madhe parash si rishfet nga një biznesmen serb për shitjen e një banke maqedonaze. Kryeministri Gruevski ka hedhur poshtë akuza si manipulime, ndërkohë që avokati i tij ka paralajmëruar se do t'i ngrejë akuzë kundër drejtuesit të opozitës maqedonase. Ky zhvillim ndodh ndërkohë që në Maqedoni, pas 10 ditësh, pritet të zhvillohen zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe balotazhi i zgjedhjeve presidenciale. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë atje Isak Ramadani. Lidhja social-demokrate në Maqedoni ka hedhur akuza të rënda ndaj kryeministrit Nikola Gruevski për korrupsion. Në një regjistrim telefonik për çka opozita maqedonase thot se është bisedë midis zotit Nikola Gruevski dhe një ndërmjetësi për një çështje biznesi lidhur me Bankën e Maqedonisë apo Makedonska Banka, diskutohet për shumë parash që do të mirëshin në dorë, si dhe në xhiro llogari bankare. Palët, përkatësisht ndërmjetësi dhe biznesmeni serbi njohur me emrin Jovica Stefanović Nini, bëjnë përpjekje për të rënë në ujdi lidhur me shumën e parave që do të dërgoheshin përmes bankës dhe të një pjesë të madhe që do të jepej në dorë. Kryetari i Lidhjes Social-Demokrate Zoran Zaev, i cili e zbardhi dje në një miting të partisë këtë çështje, thotë se bëhet fjalë për korrupsion prej 1.500.000 eurosh. Megjithatë, partia nuk ka dhënë hollësi të tjera lidhur me burimin e informacionit apo vendin ku është zhvilluar biseda me kryeministrin Maqedonas Gruevski të regjistruar në audio kaset. Lidhja social-demokrate pret nga prokuroria e përgjithshme të merret me rastin. Ndërsa VMRO DPMN, partia e kryeministrit Gruevski e quan shpifje këtë akuzë. Avokati i kryeministrit Maqedonas ka paralajmëruar se do ta padis zotin Zaev në gjyq për shpifje dhe se zoti Gruevski, sipas avokatit të tij, nuk ka aksione në bankën e zënë në gojë nga lidhja social-demokrate dhe mjetet e informimit. Vet Nikola Gruevski, duke ju përgjigjur akuzës së opozitës, ka thënë nga një miting se opozita po bën shantazhe përmes montazheve, gënjeshtrave dhe manipulimeve. Kryeministri Maqedonas ka shtuar se lidhja social-demokrate po bën veprime të njerëzve të dëshpëruar dhe se Zoran Zaev e di që ky është fundi i tij, prandaj sillet në këtë mënyrë sipas Gruevskit. Nga ana tjetër, drejtuesi opozitar Maqedonas Zaev ka lënë të kuptohet se është kërcënuar nga njerëz të VMRO-s që të tërhiqet nga akuzat lidhur me këtë skandal, por se ai nuk do të nënshtrohet kërcënimeve dhe nënçmimeve. Në regjistrim, zëri që mendoj të jeti Nikola Gruevskit nuk është shumë i pastër dhe ai flet shkurt për dallim nga personi në anën tjetër të linjës. Deri tash nuk ka pasur ndonjë lloj ekspertize të kësaj bisede telefonike të regjistruar për të dëshmuar besueshmëria e saj. Nga prokuroria, ndërkohë, nuk kanë bërë komente publike. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.